Dhuna ndaj KFOR dhe medias në veri të Kosovës, Gjaçka dhe Peleshi thirrje për uljen e tensioneve. Ministria e Jashtme e Shqipërisë Olta Gjaçka ka reaguar në lidhje me sulmet e dhunshme në veri të Kosovës ndaj KFOR dhe medias. Ajo ka kërkuar shtensionim të situatës. Sulmet e dhunshme të paprovokuara kundër forcave të KFOR-it dhe shtypit janë të papranueshme dhe duhet të ndalen menjëherë. Shprehim mbështetjen tonë të plot për KFOR dhe i urojmë shërim të shpejt ushtarëve të lënduar. Shtensionimi i situatës krijuar është kyç në këtë moment. Dialogu i ndërmjetësuar nga BE-ja është rruga drejt normalizimit të marrëdhënieve nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe njohjes reciproke që do të sigurojë stabilitet të qëndrueshëm në rajonin ton, shkruan Gjaçka. Edhe ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi ka reaguar duke dënuar sulmin ndaj KFOR dhe ka shtuar se zgjidhja vetme që sjell siguri në rajon është ulja e tensioneve dhe dialogu. Të shqetësuar për situatën veri të Kosovës, dënoj me forcë dhunën e përdorur ndaj trupave të KFOR që po përpiqen për garantimin e sigurisë të qytetarve atje, dialogu dhe ulja e tensioneve, zgjidhja vetme për një bashkëjetesë të mirë dhe stabilitet në rajon. Urojmë shërim të shpejt për trupat e lënduar, ka shkruar ai.